Mama, ua, pas ke bërë dhe tort këshu, e? Po që përë, moj korbë, pse u vonove? Isha të lapidari, fikëm një lë. Po atë thash unë që sot vjen nana me selon, duhet ishe këtu. Po hësë erda tani, që në bën zhurëm kotë, si kur kush do vi? Të gjo mamin silu si vajzeritur. Mos e ngacmo selon si që ke zakon, dakor të ke qenë mami. Po iko mama tani, seluar si 500 lekësh. Është si është e ke kunat, dhe do respektuar. Mos pjertë për ty që më ke bërë kokën, do pjertë për selon. U erdhën më duket. Avash, moj, avash. Ja ku janë yjet e nënës. Mirë që erdhët. Ju keqe nëna juve. Plumbeshat e nënës juve. Pse jeni të rivarur, mo? Qa keni? Qa ka? Qupë? Qajme që ju dive. Po që keni këshu? Qa ndodhi? Ndo një aksident? Zëmre nënës qake. Qa ka vajza që qanë, more? A ty e ke pjene. Folët keqen, mami, qa të ka bërselua? As jes më bëri. Po qake, pasta t'ju meke. O mama, nuk e kupton. Nuk më bëri as një gjë, po të them. Po si, së do më? Më do, mama. Po ti e do ajo? Po si se do, më e do a shumë. Tope strafullas, po marrë vesh fare. O, si ta them. Së më ka prekur fare me dorë. Na i ku gjithë muaj mjalë t'i dëmë. Që se los. Nuk i shkruan kalemi. Po ti pëtes t'i them jeri umoj. Vjenë vete, qa po më thua? Unë pres nipqen. Hajde, selo, hajde. Mos do të prezentoj në një shok. Që i mi unun? Qa bënë ore harput, që më vrave? Le ju moret me muazit, a kërqita e një. Mba e mënd qa do të bëj, do të denoncoj në polici. Na moj moz, amant keqen. Ore ti që nge piskupat. Të lutin ba gojën zonje dashur. Po që kërkove që ma more qupën? Hëm së të punon, hëm do grua ti. Impotent. Avashti moj u, se vërtet kam vjerë po të këpus një, të të kaptoj gjua poshtë, more vesh. Të të vit turp maskara, përjashta nga shpia ime. Përjashta. Mo pësik me dorë mua. Se lo prit. Dili ashtë. Po që kërkove moj korbë me këtë rëndo kopë, vajtën bëm e gjitha të dasëm lam lesht e kokës. Po, kjo ku qedre mutis në alare asela. Ati këpja robë. Edhe ti mle mbalë moj defsha të mën. Që nga prisht tëra veglat. Selua, po ku je ona se na tha vesyt? Ku jam që mos qofsh? Hajde, ore, hajde me pantalona dreja, me këmish, që nge bërë si bos që nge bërë. Marshala, pas ke rën edhe nga kiletre që nge holuar, të ka marrë për mirë muaj mjalti, të bosi? Më martë mortja e mos bërësha prokopi. E, ku ngopesh ti? Vajti muaj mjalti dëmë. Si të vajti dëmë, ore? Sperformova do të se skualisht. E, po lej këto me mua tani unë të një mirë ti e bishëre, që a thua? Po qa, nuk donë të nusja? Ajo po vdiste, po s'kishte me qa. Qa s'kishte? Ores m'punon k***. Here, po talesh me mua ti tani, apo vërtet se ke lagur fare, e? Te duke m'gjë si kur tale mun. Po qa, më themo, Reselo. Po qa të themo, zilo. Jam në halë të math, jam thojti. Jam bërë të vraz vetën. Ore, po pëse zveten doktor? E se kërkojte doktorit, bërje pina lehet. 100% më kam bërë magji. Po qa magji e thua o burdo të qoj vlaj e tyja në një doktoresh të shkelqyër? Qa fëmër, jo më vjenzor mua. Po si të vjenzor tani edhe jenë në halë edhe thua më vjenzor. Do vesh se zbën edhe do shëroesh. Do vete që mos vafsha. I kur gjende se deri në katre ke hapur. Po ti folo, kur e ka ndresen kjo doktoresha? Do shkosh në qender, te placa mu në katë të tëtë. Ajde, go, majde. Tani që u bëdeti kosë, bua mumbi luga. Pyt! Përshëndetje, ulluri ju lutem. Më pristi sa të lajmëroj doktoreshen. Erdha. Ciu, ciu. Ja se po vishet.
Më kini në një piku i që mu tha grëmazi. U qa po bëngë shumë oj? Më vdicin sot, më kruet shumë. Po kjo është po bëndi ti është breda qmimin? Këtë e ke falas. Jeti. Si të duke mu më bukurosh, ha? A, moj koqe, në dërë të shurdi, trokit sa të duash. Do të ndimoj doktoresha pa merak. Mirë, ngriu të ngrem. Hajde, dalsh ngrefur. Kjusini. Përshëndetje, zotri. Jam Selua, kam ardhë për atë... Po, e di kush je, më tha asistentja. Vetëm të lutem se kam e një qik turp. Po, qa turpi tani vjen kesh. E, po, në na fshati... E, ja tani, gjvishu qik. Të gjishem. Po, duat të të shonë në zhap. Mirë, ti e di. Gogja byth paske. U gjesha una. Zoti Selo, po pantalonat pse nuk i hoqet? E, po turet. Po normale, nuk i vizitoj të të këshun. Që da shka nequr, e? Po. Po, pike gjesh me këta. Mund vazhdojmë. Qfar një mishte je. A ma të keqe më dimo. Më hap që gojën këtu. Qështë hapë? Hape. Kam pesën të kalbën. Ndaj së më ngrije tua? Jo, nuk ka lidhje kjo. Pa dalin ndjenë në një. Po këtu. O, shë i bane. Po këtu. Mos ashu, se kam gugjulli. E, pëlqen. Hello, Selo. Qa? Po ti ore Selo e pas keraku 25 centim. Qysh? Po je pra shife. O, qa më pare moj, më shpëtove jetën moj. Hajde këtu të të pus. O, të keshin unë ty, do vishta provoj. Hajde se kam kopa e parit të gjemi. Hajde, jepi. Mos të djefsha të mën. Asi s'kam një rak të fort t'i bidhëpit që zbënzan. Ja, gëzuar. Po he, Moselo, se nuk të shikoj do të këshu, nuk është fundi botës, ere. Mua po më zhjen koka, po më shkatrojet jeta ti më bëzi kompetent der. Po më shpunon dhe ty, zotërëte, qarë do bëjet? Ore, edhe ty të punon, thjesht të ka dal nga memoria, do format, më dëgjo mua. E ke problemin psikologjik. A, si pas te jetë me dhe që nga më burdalau. Selo, nuk është turp të veshte psikologu, gjithë bota vete. Ka se cili psikolog personal. E, po qam katroj mua me botën, la, jemi në Shqipri këtu. Po, të pan, që vajtet e psikologu ta bëjnë me gjisht, të marim për budala, këta jemi në. Dhe gjov lajnë tënë se zdo dalësh keq. Qyshu ka të ndisa këshu o i bëfsha naftër i bëfsha. E mba më si pëthoni fshat, gopmeni. Gopmeni i madhi cakranit, gopmeni i madhi jugut. Po, do të rikthesh vetëm psikologut bëndërman. E do vetësht të bëj. Ja, gëzuar. E, që bëm si kavje morja qëpësha nënën gotë. Dë gjokë tu, Selo. Qecu, relaxu dhe hape zëmrën edhe më thua të gjitha probleme. Qaure, do më tregosh do gjë që ka lidhje me seksin që kur ke lindur. Filo tani. Kam lindur 62 në picar. Dhe mund të theme plot goj që që fëmi, kam qenë i dhenë bas fëmbrave. Kam qenë pizë i madhë. Po të keqenë në moshkaj, qaki. Oj, njëri në nështi, pse qanë, qaki që qanë, në thuaj. Dua që umë. Po ja ku e kequrë, shkë në vogëllushin. Po kjo këtë më. Po qado. E duan akto. Ua, ore mi stresë, do t'i presa të duan. Ti do ra ormore, baca, baca. Dhe të ra unë si, dhe të vdi. Zonja Vjolca, hajde pak. Qarto? Zonja Vjolca, kam një problem të math. Folq, preu. Jepi drejtim. Më falë, po qa po bën aty? Po frikoj... U! Pas ka ik maci! U! Ku vajti? Vazhdo me korë për jepi. Unë do e lek të pun, nuk mundem më, Zonja Vjolca. Po të se me korë për dalë shqarke? Po djali ngeli duke më futur duar. U, po qarë thua me të rëndam laja? A i është i vogël me nuk di. I vogël, po kam frikë se do më lëri me barë. E të martë mortja me mëndje që ke. Ik në lërat. Më vonë në shkollë kisha problemet tjera o doktor. Qa problemesh me mësimet? Po qa mësimi atë qife?
A që do të regojnë gjë. Avash, mure, avash. Se po t'kam shumë gjanë, t'kam fiksi varë. Edhe unë t'kam. Qem kje? Gjanë. Po t'pa sa ja plasim. O, pusho tani. Po unë duat lozim. E di unë një loj. Po qa loje mund bëjnë ne dy? Po, deshe mund të luem doktorash. Ide e mirë më pëlqenu. Atje, unë jam doktori, ti e smura. Bim. Nerek. Të dhem këtu? Jo. Po këtu të dhem? Jo. Po këtu? Jo. Po pse të eshejnë tur? Ori ur tani. Po koka të dhem? Me dhem. Ja ta po dhuna. Iku tani. Po tani. Me mirë. O të në shakti. Të në kësha si se të poj. Që thua ti doktor, po pëlqente shumë për gjoja. Të kuptoj, po. E di që më kuptoj nëse dhe ti burje, ama unë isha shumë keq. Qik ertë frynë më ngrije direkt. Ja ku është? Qa po bëna jo? Ua, filloj të zhvishe që tani. Po se shofare, që a thua? Po që e vret mëndë një rore, ipim në pem. Po lëshohu shpejt. Da, tjeri. E ti ku shes ajo apo jore? Ku shes? Vajsa e drejtor Panos, ajo bombastikja me cica si malë. Po qa pip të ne, gjithu la shpejt i bim. Ip, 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 shpejt. Gjithu. Dale me kujtës, puna bjeko. Opa. Uo, qar bëjt këtu. A të thashore, korabi dhe tomori. Si maja të këndrevices. Sa të plakës tënde i ka. Ore. Op. Ore, i hoqit të tëra jo. Bydhe buqen se shpëqendrove. O, i hoqi se lo më tekshin gjith. O, të keshin, moj. O, se lo po tire, ore. Do vish, se jo që i breket kjo. Jo që i breket me vërtet, a vëtadish me mua. Mirë, më trego ta njëherë në parë që ke shkuar me një femër. Por e ta tregoj unë tani direkt. Kemi qenë në Levan me Resulin. Ka qenë një super burdelo aty o doktor t'ik dhe më ndja fare. Jare kjo është. Po ju këtu. Qa bëni këtu ju? Ja gjatë gjafrim po bënim këshu një gjira. Pësa Resulin që shapin loto e mirë t'u e tham futemi qikon që kinderi. Ashtu, pse loto ju duket kjo? Resul, më the që është loto kjo? Jo, restas gjion. Po ti ore the. Kushta? Lëri ti lavet me mua, po me vrap në shpi. Ju pas më këtu do ju shkull veshët, po ca ki. Mirë. Shpejt shpi. Qena doli kjo para? Ru, geqer. Sisi. O, Sisi. Erë në dytë na doli drejtori shkollës. Ece, shpi. Hapur që nga. Shpe. Hajde një këtu ju, hajde. Zoti drejtor si kalove. Se e keni lënorin e mësimit? Jo, dolem blinim një këshu. Pusho! Ju pas me këtu do ju përjashtoj. Vagabon të poshtë. Hajde. Mis, zoti drejtor. Shpe, vrap. Në ndo, fares, në ndo. Rukë, gjeqër. Tati, zogu erda. Zemra. E treta e vërteta. Më në fund, ja dolem të futeshin me burdelo. Ece, shpe. O, zot, do që... Ajë, që njëri futu, shpe, që nga gjokon hot. Ece. O, të kënaqemi. O, të keshin ure. O, më shpër drush tani. Ece. Hajde këtu ti bukurosh i vogël. Uno? Jo ti. Ky e smeri mustaqemi. Une? Ti, si e ke mrin? Selo. Qa selo? Gopmeni, thuaj. What? Pse me të vërtet të quaj gopmeni ty? Si urdon, se e stambush të yri dy apo si? Ma mbush. Hajde këtu. Ku t'vi? Po këtu afër meje, apo ke frik? Jo, moj, ku kam frikun? E po hajde. Po hajde ti. E mirë, po vi una tere. Takoj min mes. Mm.
Do me thënë barove punë. Që s'ke me të, doktor? Aha. Ma di këte kokuqe që po të thoja e zura dhe dashnore. Era brenda keq. Qa thua? Për koktënde, ma di më bande dhe me lek. A, u bëre ti kurva? Jo, mos keq kuptojmi, si jam ashun. E, po leket jam meri jam. E, po tani dhuratat i pranon dhe mbreti kur i thonë. O shpirt, o ylli im. Qake? Na këtë një zeqe dhe jepja orkestres. Shpirti im. Po qa bëna këto skena tani? Po pse mërzitesh tani, ti do i paguash? Po kemi sedrë drejti taj. Ska gjithën, djali ajde pak. Po kamarier. Ka diçka për të të thënë. Na këtë një zeqen edhe jepja dashnorit. Thoj të këndoj banani. O zimre ime. Keqe, nuk ty. Gëzuar shpirt. Që gjithje pa të shpuar. Vajzë të bukur njoha unë, e bukur e pa fajshme. Dek po blifte një banane, një banane gjyre flokve caj. Ndërkohë në fshati ishte hapur lajmi që unë bridhja me kurva dhe plaka ishte bërë merak. Po që bë, more, që bë? Se më ke prek në telan, telan, telan. Erdhe t'arth mandata, a? Ora nën t'arkës, nga bridhje këshu. Isha me i shokjo. Ishe me atë kurven prap. O, ma, po moshaj tani, o. Ta dhash me dorë pas, e? Na turprove familjen. Nese që në pik të mëngjesit, do ikësh në Tiran të fillosh punë, s'dua lafe. Fola me Bektashin, do punosh të ka i. Po dale moj, mama, qa do punoj? Pas ke pretendi me surat jo, do punosh qa të t'jap gjagji Bektashin. Mos e diskuto. Durë, durë, durë. Hajde, durë. Hajde, fjeri tu. Durë, fjeri, durë. Hajde, fjeri. Altin, po ku jemo shpirti motrës tirin? Si e ka në qapën, mirë të gjithë nga shpia. U motrës, jam Altini, unë jam selua, po që vazhdo e jepi skaje, haj. Ua, po ti që nge fiksi Altini, more. Kush Altin, moj? Êshtë kush uriri nga fshati, mos je gjepinjak? Jo, jam peshorja. A, e po mirë pastaj, më fali për shetsin. Ua, po ka shpit do ikesh. Hajde këtu ti, këtheja për të foli shpit. Shpit se mora shtetin telefon, vjedhaj du të muti. Po kjore. Naselo. Deshta futi Biondina. Ja mirë se në erdhe në Tiranë. Mi ishte të gjitha morbo. Qa ishte kjo ore, Sule? Ishte gjepiste. Po ishte 2 metra e kipajte. Ore, ki mëndjen se gjithë urbanet në Tiranë janë bushur me gjepiste. As për plas trapi fare mua, buala. U për të folje mbaj për porti, jo për lek. Leket i kanë futur në pëhiun. Ka pe qik marsupi një mka për plaka. Tani do më shpjes qik dhe magazine Bektashit lajnë tënë. Qo qik qa punë e mka gjithë. Do të fus fotograf në bashki. Super pun. Do marrësh 500.000 lek në muaj dhe puna është e kollajt fare. Do fotografosh pastrusit që bëjnë si kur pastrojnë, e kaq. Ha? Po unë s'di që krep. O, se lo djali, për i atë keqen. Do të mësoj puna, do marrësh aparatin e do vish vërdal. E po mirë atëre, të të pyes kur filloj punun? A, se lo, se lo, po sa me ngut e paske, po kur. Sot erdhe, prit njerë, dilë, kse hasu, shiko Tiranën, shiko Zoçkat. E po mira shu da bëjt, qatë të lumët. Da që e mu pa së të morën veshë. Përshëndetje, zonjush. Përshëndetje. Si kalon? Qa do? Ne ju gorët. Qa? Jemi, si me them, burat të vërtet, kupton? A, jeni burat të vërtet, ju, a? Ore ti, a vash qikë zë në atheve brinjët. Po kujt po i ruhe trapi fort, o burë. Në alam mëndja ne të paguajmë taksa. Zë drejtor, më kërkove. Do vesh vrap të shpia ime dhe të qosh këto parat e nusja, d'akord? Vetëm se mos mi apë, se i kam numruar 5 herun. O gjash Bektash, po të se shpje vetë? Po qa fledhe?
Po më pret një super thëmër, ola, disi është gomishte fare. Do t'a shpje në motel, do t'a djegim sot. Se, ore, drejtor, kje dashnore ti? E kam një, këngtare. Po s'pata unë që jam drejtor, kush do ketë? Po ti, ke në një dashnore, e? Unë kam 5. O? Ore, 5 dashnore apo 5 gishtat e dorës, o? A të keqin, zotë qka? Kardu një zotë litë e dela. Thuaj të fute. Edhe të lutem, në lëtë qik vetëm. Mil, mil. Ullu një zotë li. Fëndesh. Mirë se erdhe, Selo. Kardula, qëshini, mirini. Mua më dha bektashi këto plikot me lepë. Po të deshe, numroj qik shpejt që t'jemi regu se e kishtë edhe qik me meraka i, po unë s'ka preku gje, me thëndi. Se vë në dyshim, more. Ka që mirë sa jeti pas taj. Nese, unë po ikit tani se kam pun. Po ti sa erdhe, ku do shkosh? Do ikit pi kafe me djane dajkos. Jo, jo, do rish. Do pindo një gjenë të dy. E po mirë. Qa ke qef të pisho, Selo? Kemi gjin, kemi edhe gjoni. Një gjino. Qenge edhe humorist. U vdes për humorist. Bo. Mos më mbush shumë mua. Na rufite me eks. Qin, qin. Ja gëzuar të roj buri. Sa mirë këshu, e? Selo, të pëlqen? E, po leta si me këto, si kam që fare këto punë. Po hajde, more. Zënja Kardula, të lutem shumë tani. Të tani mos bësi i vështirë. Jepi. Më vjerë nga drejtori. Po pse të vjerën, ti s'po më kap me zorë, unë dua vetë. Rritë tani me këto, se a bëj drejtorit unë atje? Po ma bëj mua, ore, jo drejtorit. Bëj se vapë, të të keqen, bëj e këtë të mirë. Ta është për bleftë, për ndia e madhe. Nuk besojnë zotun. Po mirë, që kesh, nuk të vjen? Kesh me vjen, po s'kam që bëj. Po më vëmë pozitë vështirë tani. Ajde, Selo, të keqen. Po nuk... Nuk jam pëjtë do që është bektashit të gjionë, tani, unë e kam... Haroj e bektashit, zdo të amari vesh njeri. Po s'më lëndë të gjegja. O, Selo, po ham shori im ti. Hajtë se zdo të mungoj aski gjë. Bëj e këtë për mua dhe unë do të mbaj në pëllëm të dorës do të mbaj. Do t'jap leh. Nuk jam gata unë, po, ishë mund të tje. Selo, Selo prit. Mba t'i stajtë zë zonje. Po, e tani nxire. Qatë gjerë, po, qatë ditë në tjetër më thriti drejtorit e zyra. Ishte i gjindosur. E po të ma bëje ti mua këtë gjë, nuk ma merte mëndja kur. Qartë bëra drejtor se s'po të marvesh? Si qam bëre të qa ropt gruan time, vetë nga cmon ti mut. Pse këshu t'ka thena jo ti? Po, i kishe futur duar deshta qënje. Deshta qënje unë? Ti ore mut muti i pa bes. O drejtor, t'ka gjinjër. A jo më zuri në cepe në dhunoj. Leri mo këto me mua t'i bëshkri pabes, deshta që dhe pik. Të pushovi? Jo vetëm që më pushovi, po filloj për mes të testa gjitha ori që anën. Një të shumur plaka, një vdeku. Po vdes, ore, Selo. Po iki dhe po t'lët pas i stemuar më ngërtë morti. O ma, po si stemuar vetë, mo ki me rakte. Të doje ishe reguluar me ko. Je. Të ndaj të solo afërditën, e mba mënd kam punua në azotik me të. Ka një qupë kjo more, Selo. Të zgjuare, të sjelshme, të mirë. Êshtë fiks për ty të keqen, nëna. Êshtë qupë për shpi. Do regulojsh, do të ketë lezet. E mama, mazi qupë atë mira ka se atë duash. Pusho, mërë t'je mas. Si qupë e afërditës, me shpi dhërmi dhe dyqanën më shlimshirë nuk ka. Jo dyqanë, e kemi bërë lokal. Mervesti. Ke që në nabiri lapsit se pensionin tim. Se a do të me? Ika u. Mama mos. Po të lek të amanet që të martohesh dhe fëmijës të partja vëshemrin tim. Myzë qarvete. Po po nga doli djal. Po që djali i dhe poshtë.
Që është të poshtë, se vetëm të lashet hapit, apo jo më jafër dite? Ashtu është, ashtu. Ashtu, e? Se lotër zeza më duket merdi mandata atë keqe. Shojnë dritë blu, poshtë e dirama! Jeta o miku im, nuk kam intimitet me gruar. Kudo që vemi, vjera nga pas. Te pike zezë edhe në gjumë delela, edhe në ëndra. Nuk bëj dot gjë me gruan time. Pse ça doni të bëni? Po të ç***nemi, të ç***nemi. Po ça të vllaj, do je nuse ti, nusja i ka këto gjera. Ore ma ka shpivur për kokë të ndë. Edhe në plazh nuk vemi dot të la të lajemi si gjerës. Më shber rodhe më shber. Po ti ja ku e ke zgjidhjen atë qifja u dhe ça ankohesh? Ça zgjidhje o derzi? Dit notoj afër dita. Dinj mut. Ajo aty mbrek bën notë që një diun. Po nusja di? Nusja di. Shkelqyeshem. Shkelqyeshem. Po qa shkelqyeshem? Po le u lithani. Gjovlajnë tenë këtu. Këte fundjavë shkoni në Seman. Gjeni një vënd të shkret që nuk ashtë shumë njerës. Ta fusan din aferat edhe ta qëllojnë bas koke me Chelsea. Po qa Chelsea thua ore, selo? Chelsea englez ore. Me digjo si do marrë zhvete në qaftë. Do veshte plazhi e do i thua shanës. O zemra ikla u ti se unë do riktu me vjerën të bëjmë nëjë muabet nëjë gjete. Afrojemi qi. Unë se shodot besyo, ti thua. Po gjo, si lesh digjo. Sa të ikin musja, do veshe do i thua zhvjerës. Qarë ti them? Mama, hajde këtu, hajde që të në mësoj notin. A pa pas më arin këmbë do thoja jo. Hajde moj, hajde, hajde, se të mbaj unë do i thua. Ta marka lipeci? Digjo këtu tani. Kur të jeni në thjelsi, sigurou që nuk po të shenjeri dhe zhytja kohën fort poshtu i. Ta zhyt me fort, që? Ej,
Duhet besh kujdes, ajo do përpëlitet. Po ti aty, do e lëshosh vetëm ku të mbaroj fluska. Po pasaj? Pastaj do bërtasesh me të madhe. Më ndimoni o njerës, po më mbyte dhjera, ndim. Po qa thua, unë e mbyta vetë me duart e mia, pse ta ndimoj? Po jore, për alibi. Po po. Ua, sa që nga zhvilluar se mani. Bukur, e? Sa bukur. Madam, t'ju ndimoj të zbrist një se eshe rezikshme. Shne ti kshu? Kshu më kanë mësuar. Me kujtes, me kujtes, avash. Zdo da ish kush e man? E, po kam qik turp tani. Po, nase ke turp, moj. Po se më del dhjamët, pse? Oho, ish më ndja, mbaj moj ish. Hajde, futemi, freskojemi. Haj, me kujdes. A vas, me kujdes e ka i riqa, kujdes. Mirë. Zemra, i glim një bachet. Ua, po pëse zhvete vetë? Po, unë do imzoj notin mamas, nuk i kido. E, po, shqyru kujtove njerë për mamas. Hajde, në mi duar. Jep. Me kujdes e nuk hari, e? Hajde, po, ki frik, jep me mua. Po, po, po. Je, sigur. Kam frik, more, po, kam frik, po të dhe. Oho, po et. Nuk harin, nuk marin këpët. Ece, oh, qik, ece. Oh, oh, oh. Hajde, më, hajde, më mba. Po të mbaj, mba. Ja. Më bëbë, më mba. Si më mba, se lo. Se lo, më mba. Ndim, po mbite dhendri, ndim, ndimoni. Ndim se iku dhendri, ndim. Mbarua fluska të shpejt. O, bo, bo. Shpejt, kape. Kape. Të rriqe. Kape. Të rriqe shpejt. Selo. Ulleni aty. Me kujdes, me kujdes. Do frimarje goj më goj. Po, do gojore. Jo, ja, punë. Jo, ti, moj. Zo, kopur. Si jeni martuar akoma. Desh vdikja e kupton, desh i ka pleskari. Përse për qefin e vjeres. Mendova se kur të martohesha do beshin më mirë gjerat, po më mutu bën. Selo, më trego qik me detaj që andodhi kur u martove. Ditë në dasme so? Jo, natën. Për shëndetin tonë, zemra ime. Ah, për dashurin tonë që nuk do shuhet kur. Sa romantik që je. E, jam me thënë drejtën. Kur kam qenë në gjimnaz, kam qenë poet i madh, shkruaja vargje shumë. Bëthuaj një poezi o shkrimtari im. Zemra jote, zemra ime, hajti fusi një të shme. Ikim brenda. Po, pse do ikim brenda? Po që t'jemi vetëm. Po, vetëm jemi dhe këtu. Jo, këtu zemra ime në shojnë yjet, në shë hëna. Se kam problemun. I të hëngësha. Hajde mua. Hajtë se do të tregoj një gjithë da ti ki mëndja fare. Do abitesh. Qa do më tregosh shpirtim? Kam le një orë me fosfor. Hajtë të tregoj. A ti ti. Mos ma prek vajzën me dorë ti rugaq. Qa ke mos e lo? Moj mos ka gjithë plaka jo të këtu. Jo, qëne? Po mu bëj se kurit gjova zërinë, më është fiksua. Zëmra ime, mos e vrimën. Po jo, më jo, thjesht mu fiksua. Haroje, mami, se lo, jemi vetë mu dhe ti. Hajde me zemrën tani. Do të shpirti im. Qa do më bësh sante? Do të shtip. Ku do më shtipësh? Në hotel. Opa, lasje. Zemrën ime. Qa kemo? Moj më duke si ku t'gjoj plakën të ndë. Herë ti. Për zotin, më shgullitur mu këtu të them. Hajde se lo, lere atë mua bet. O, po këshu që totun. Po shvishu atëre. Një sekund, një sekund. Ja ti heqip. Ja nuk të shikoj. Jo qa, mbëllisit. Opa, iku. Jo që mëre. E ke bes ditë të cikë që këbëthen? Po e kam. Po shalen? E kam. Mirë, po kup një gjurit pakën. Më se kam ku gjurit. Qa kup një gjurit? Qa jeti, moj? Qa jeti këshu, moj? O, zoti mas. Qa jeti, moj, këshu, moj, moj? Ua, se lo, qa është kjo? No, qartë të bëj, moj, mama. Fish ku fare a plaka jote. Ja që o mas e ndes. Mirë, moj.
Nuk merë jo. Te ka fajnë ajo plaka jote, ajo më ka në mërë mua. Ose lopo mos u mërzitha, zemra. Do ngrije, jepi pako. Moj më vjeni natë vetëm për ato kru, do të vajtë ndëm. Do bësh qik pakjesën të lutem se do le turni. Po u s'ka pijë, qa thua? A, okej, qa do të pish? Specialiteti ynë është kafja, rakia dhe arapashi. Nuk do marrë gjithë larosë. Më falte të pyese, po ndërhyrë kështu. Ju jeni për muaj mjalti, apo jo? Do t'japi gjakua një gjë që të ta mbaj dru tër natën. Ne kemi kështu mjalt arze këtu. E qa, po provova mjalti në arze, do mri shkop? Jo shkop ke qenë gjakua, po qelik fare. E po mirë, bjem një luk t'a provoj. A ne këtu në fakt i shesi me kavanoza. Po mire, nuk prish, po bjem një kavanoz të matë. Po qësh jore? Ero. Se lo ziu. Ja urdhoni zotri e erdi, është i freskët fare provojni. Sa e voli plumbi, është akoma i nxehtë, shife. Ta provoj mirë. Baj mend po s'ti grisi brekën. Të pëlqen? Që nga mjalt. Gjerbe me eks, të të bëj mirë. Do me thënë të bëri pun mjalti? Me hapi pun. Po si mor të hapi? Mirë që nuk nisha dot, po as nuk dhjeva dot. Mirë ku muaj mjalti nale. Se lo fizikisht je top, ama mëndërisht je grop, ke ikur nga mendorja. E di, po qartë të bëj. Nëmë në zidhje të dretë ke qenë vlaj. E po mirë atere, do provoj një metod që e kam testuar me një deputet. Qysh, ma thoj. Do lësh një takim me nusen dhe do bësh si kur nuk e njef. Edhe ajo duhet të bëj si kur të takon për her të par dhe pasioni do rindizet. Eu, që ka që dhjesht të shere? Iqje. Alo? Selua ja. Selua, herë të ngrit kokoshin nga gjumi apo akoma? Më u merë me e kokoshin dindi, po shiko pullën tënde. Ndzi që ka në telefon. Zdua. U zdua, thonë, ndzi moj nuse i mua këtu. Nuse? Qa do? Hajde se të kërkon Selo Pemthari. Selo. Alo, Selo. Po ju li imo, zemra ime. Si e? Unë mirë, apo ti si e? Mirë, edhe unë. Qapër? Edhe po shikoj Rudinën. Po ti? Gjo për qatë mori se luataj. Do vishës do besh gati, vishat fustanin e shkurti që kështë e veshur erë në parë. Kë fustan mo? A të të shkurti të taj dukshmi që më shmënd fare mua që më tërbone. Edhe do vishë të lapidari. Në regullë, zemra ime. Kur të vishë aty do besh si ku shmije, si ku më shepër erë të parë. Ua? Ashtu do bëje unë. Qëri ke këto ide mo se luataj? Kipesim. Mirë, dakord, ashtu do të bëjnë, si shdo ti. A, edhe diçka të fundit, lutem. Më thuaj. Brek mos vish se e kam llogaritur që ky takim përfundon me niqje. Amin ose lo. O, zot. O, goqe, më falj një minut. Më kujto se jam ajdut. Jam Selo Kapedani. U oprit më i kuvete, dale. A i pje ma buzi këtu. O, ikore vagabond. Unë ty shte edhe as qyret, shtet. Të në kësha qyret, moj. Në ma lësh njërë. O, qërë thua, më qaj ke këto lafe? Po, ty shte vjetë tërë gjithë kjo burë. Gatë më vajzat. U, iko gjagjali, zhuka zhjetë. Manjak, ikë se do marë polici. Gjagji, s'ka nevoj. Po këta janë të rezikshë, moj motër. Po e do të rjeshti. E, qo është të përë. Po e qa përse putë varse, do. Po i kërë gjagja, ndi shiko punën të ndër. Si, moj, po kjo deshte të shkinte. Ua, po vetë deshnja, unë qketi. Selo, hajde, vazhdojnë. Aj me zëmërën të dedi. O, jull. E po që unë i shkërën unë, që pun ka munë me juve. Se më thoshtë e një shokja ime që Si duha të vemë në i vëndë më intim? E ku të vemi? Po ku t'ju të vemë në i plaja, në i fusha, në i lëndina, në i mala, t'i unë? E po përtoj të esi unë. Ose përshemur, po si kure të vemë në një hotel? Ua, në hotel? Ore ti, me këmë nga tronë mua t'je? Me ndonjë të rrugës? Ka në një hotel këtu afer mua? Ua, qarasie, si sa afer që nga moj? Ua, po qa do bëjnë aty?
Po, shoj me bëjmë, qke? Mirë po do përmbash, ama. S'ta premtoj do të. Foto me të djathë, se lo. Vazhdo. Po, sa që të kam gudjuli. Vazhdojnë. Madam? Jak shu... Po pse mbyllë me qelës, ose la? Po ka i duta, moj zemrajme. E di qaj bë një shoku tim. E vodhen dhe e nishit. Tret dit resht. Ua, ose la, po më fut friken. Po jo, moj se bëra shaka. Nuk e vodhen, jo. Ta shi ku e lam në dy. Se di. Ullu, sa sy të bukën që ke. I kam gjerë mamas. Po, le maman aty ku është tani. Jemi vetëm ne të dy. Tek sa buzën, moj, sa të bukën që ma ke. Fiksi mami e kam. Si le maman. U, faqa si se dili e lëkure. O, alvasia ime. Të pifsha dolinë. Në besëm, se lo. Bëu gati tani të djersitesh. Gati jam. Qite, se lo. Qite. Pyte, që kësha të zojnë. Qeka? Po ngreu, mërë të fuqa dhe ngreu. Po qërë kamo, se marrës? A, lep, leta shi qa, nuk që qunë, jo. Se lo, që bënë? Nuk kam zhidhje tjetër. Do idhem nga balkoni. Se lo, mos që thua, mos sëzat. Dali këtu të lutim. Kapu, mërë. Të përgjeroj, do të regulojmë, se lo. Pyti. Po pëse më bështynë, se lo, tani. Pse të bështyva unë, e kësha me derën, që sapet, ka gjetë. Do i lëri vjut keqe. Bua, se lo, qa për nëre, u qmënde. Lem, do i pytem, do i ke përlesh. Po ti këtu e qete mes dyqanit, po i ke mbytu në deta qifë. Po ti notë, vla, nuk bytem dotë. E, zoti ma. Shisi jam bërë, vla, gjusë njeri u, shisi më dridhen duartë. Do i a fund jetës nuk shtujet më këshu, s'kam gjem vi. Pun jo, lek jo, ka jo, qartë të bëju. Po s'ke qa për nëse lo, duhet thjesht të kesh besim. Po qartë besoj. Besot e ka i që të ka bërë kokën, që të ka rritur. Kush? Beso, vetëm beso. Beso. Qa shkjore? Kjo qa që besua? Po t'i këture, po na pëgjoj e ne. Kam ardhur të të marë, Selo. Të të shpëtoj nga mjerimi që të kam buluar. Ho të qofsha falun tyre. Kur ke ko të më yshte se qik mua? Telefonot të sekretaria dhe lë një takim dhe pastaj flasim. Mos mund gjithë kaj shumë. Ka marrë të marrë Selon. Po që do? Ku da shpjesh? Ku do të shpje? Do të marrë lartë në manastir që të lajë më katët. Dhe gjoj ore se s'flet kotë ki. Po normale atë qifja. Sa si të bukur që paske, more. Gjuna që u bërë e murgë. O, shoku, ki më ndje para ti se do në arrugullisësh. Që nge frika cak. Këshu në pamje të pare, duke shumë trim. Po së që nge gje. O, la, kish më vje, po... Nuk jam në atat fushës unë, jam në atat malit, e gjatë. Edhe unë si ti kam qenë. Po që kur zbrita në fushë, se ngjita më malin. Po që se ngjite më malin? Apo nuk treq kjo 2400? Aros. Oho, qumpim. Vetëm një valiqe paske, more. Welcome. Urdo, vla. Welcome. U, si s'ka italisht kjo? Êshtë anglisht, zemra. Po, e kuptoj. Më ndishti. Nga pasteje. Mirë, mba distancë. E bom shikon a bjus mua, e. Hajde, ta mbyllim derën se për korek. Bjullet dhe. Kolor. Qa për tu? Nuk i dhe dyshe Gjola. Po t'je qeke këtë për dyshe. Po jore jam në loj akoma, qatë. Po jam në loj. Jam në loj. Po vla, po ato pira dhe. Tangula. Flap. Op. Ec pesa, ec pesa, ec, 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 ec,
Ky këtu është Nipi Besos, ka ardhur për të bërë murë. Po sa qëngëritur, more, Selamit, sa qëngëritur. E po rritë e mbi tani qa. Ta pas ka mbushur mendjen Beso, a? Më mbush vetë në fakt që nuk shtyhet. Hajtë të qeras me një Sex on the Beach. Jo, nuk pi këto e gjera. Po me bitër. Pse keni e bitër këtu? I kemi të gjitha, Selo. E sho. Nuk e parë asgjë akoma. Që e ka më për të parë. Si s'ka o të ishtë për ndia. Hajde flasim. Vazhdo të lutim. Nisu ti se nga pas. Të s'pëlqenj mua. Po kjo re? Ajo është Suela, është balerin kërcen qdo të ejnte. E di sa i hapë këmbët të spektakl. Qa thua? Për kokë tënde. Ore, bëka nami këtu. Graciano, ajde se kam një punë. Ua, kush foli? Gjagji Kamberi, qarë bënë ore, si e? Dhe gjo, Graciano, Selu është murgu më i ri. Të qofë shafal o mjeshtri im. Selo, po lëshoj qik muskuj të bure, laksoj se nuk të gjengjë. Ne këtu jemi o vlezër o dashnor, që të gjithë. Jemi tanë të atë qifja. Pastaj mos u shqetëso se nuk bësh me njera ashtu. Po ti mesarje bërë. Unë kam 30 vjetë që tentoj e s'pobem dot. Ja këzuar. Qelofsh e qpofsh, Selo, djali. Rofsh e gjagji. Shumë e snafësh këtë Kamberi. Po, valaj që shumë fort. Më ka thyrë dyrë legenin mua. Nuk e kisha për atë vla, po nese. Më trego qikë qa bët. Të të bëj një masaj njërë. Jore. Are se do kënaqe, si kam duart pupël. Jore, jo. Më gjezdis qa bët vërdal. Me gjithë qefore. E nisim nga dhome a gajt. Ashtu. O, të keshën të ta flaku të në mëj. Të të barë për nusëm të. Me të keshën. Për që këveri se krasa vapë. Direkt. Asa i natë më vjenë që nuk përbëri përëndia vajzë. Doja të ndja unë pëndë në fër. A, qali ke tjo, burazjerë. Jema atë kafer mua. Se. Ja ku e ke gati, ta bëra me qumë është dhije se mbaroj kutis. Edhe me qumë shi të ta bëje unë prapë të tapi. Ja. Kjo është dhome kristaqit. Me si po prisja, jepi Abdul. Më shkatron tje një atëfare me që gocë këtë të keshën. Po pse po e rea jela, që ka bërë? Po i njërë djali. Po të keshën asa, po të keshën asa. Yllje. Ky është Klevisi. Është ajtia i manastirit, por është që fliu math. Pas keni gogja fëmra këtu dhe. Hajtë mo, me gusto është. Unë sështë se i para përqej. Da më të tyrove dhe një. Hajtë jepi. Hopa! Jekin vlasa se kanë zjetë. Po këtu kush është? Aty është zyra e admin Besos. Ua, qa përnore? Po të futemo. O, Besu e ka shumë besdi të ishë këshu patrokitur kur është duke punuar. Hyrë vetë më mirë se unë po iki. Edhe trokit. Plasi trapi mua. O, Gjagji. Po, si të thuash ti? E lëm edhe atë tokën në Karaburun e bëjmë manastir. Po, në Kakomesi doja bëjmë se më duhet të bëj kompleksatë, të bëj kompleks manastir të madhë. Ashtu. Po andi nga ju qa kemi ndonjë të rendë, ndonjë tender, ndonjë gjë, ndonjë më the të thash, he? E di, s'ta ka me rakun në ty, jo. Hajde, të fala gruas, të puth. Edhe unë. Drini mere këtë zarfin qoja piros. Po pse ore qa të duke, mund qeri jot? Po hem ore ti tani. Ik. Qoja zarfin piros dhe pastaj kur të vish do kënaqemi. Do vëm gjakuzdi. Mirë. Ha, more Selo, u sistemove? Ku të sistemojme?
Te kjo qipërja jote? Ja zëk, mos folë kështu. Do flasë qysh dua unë se këtu bëhet qarë nuk bëhet. Kam gjysë more qasë më ka parë sytë. Po pse qa prisje ti? Jemi manastir modern. U qështi me gjithë manastir. Lumë të goja. Plak ma tuf. Nuk kriju këtu me njerës të degeneruar, me njerës të fundurina. Një sekondore. Selo, një minutë. Selo, gjysore, dë gjotë gjajnë. Unë do iki. Do bëhe murgi pavarur, që që thore ati lafit. Do marë malet. O, puta i madhërishëm, më menagjo energjite mija dhe më menagjo mua si njeri. Më bë një njeri të madh dhe të ndritur që të kem dije të pafundme. O, puta im, më ndriqo në rrugën që ka marrë për paqen e përjetshme. O, puta! O, puta, po më gjon as më gjon, mi jep noj sinjal se kam 3 ditë la fose me vete. Sa të zonjë që më ratë ti fuan koktu. Më je pekimin tënë do plak i moqëm. Plak? Po unë jam 35 vjetë qënë, më i qa thua. Do më japësh një bekimë. Ta japë unë. Tre kënë që i kësë rëthorë katrorë. Po ndo një burë më gjendot se ata tre të parët së më dolen gjë për zotit. Jo, nuk mere mund me mblesërira. Ashtu, po me se mere shti. Ja, ri këtu në majtë shtyllës dhe bisedoj me Budën. Qarë më thot a i mua, u a them unë juve. Po qatë ka thëndojnë gjë për shembul a i tyja? Nuk më është përgjigjur me thëndë drejten, po unë zdorzojmë. Po mjeshtër, po zbrit pak, hajde qetësojmë nga shpia ime. Freskojmë, i pim do një gjë, ikëm vapa, flasim bashk. To pestraj fulla, mi largo Buda këto demon. Po nuk jam demon, unë jam femër e vetë muar. Ikë, shejtan! U të rëndë të rufeja. Qa bythe kishte? Qa bythe kishte, Buda të lutem. Mos më sprovo. E lam jo me p***ra. O, puta, shumë dha, por i qipësha në nëzë. Pithëm i mutu. Dhe si që po thoja, bekuar që ofshin malet e tua, bekuar... Jore, si se gol, qa gol i thua, ishte offside, o, qudi. Por e të treka, i që më nduri, bravo, qaci, bravo. Si, qudi, ta mari mari piter atë. Po! Hajde! Bëhu arbiter! Bëhu arbiter! Do një moj gjaci, pa mera! O Buda, më falj vedem gjysore se jam fëmijit kërë! O gjaci ka me bilbilin! Do bëhem arbiter, po me i kusht ama! Los një pastër pa ile me njëri tjetëri se do mbis kartona do q***nënë! Buda, më falj Allah për to! Dhe këshu që shu tha Selua, burin të adoni, të respektoni dhe t'ja jepni rogën një më një. Të paci moshe intorë. Shpërnda unë i tani, vetëm bekime dhe lumëturi nga unë. Të lumë të goja. Shka përnda unë. Lusi ne që t'kemi ty, more. Hajde, Shaniko. Erda, Pashako. Po në gjmija. Êshtë nga qania. Shëntorë. Zonjë, të lutë me mbylla. Po doja të flisnim pak privatsisht e qatra. Zbret do 2 sekunda. Po ta mbyllu tani, 4 e gjuz. Hajde, flasim pak. Mojti, do ikësha po të të qëlloj me gullë. Do vishë këtu ku po thejë muna po të të marrë me zorë. Ua, dimu, ikë andemoj. Mirë. Po kjo, e së burë. Uhu, që duke. Më falë, o zotë, më falë. Uhu, qasha jore. Uhu, puta që më bënë këshu. Qike këto më. Më falë, ti e a i shetori i vetëmuar i pizzarit? Sigurisht, unë jam i tëri dhe i bëri. Për qëfar ke nevoj? Unë dua të bëj fëmi, po nuk më barë se më do të qamet. Të lutem o i mathë më ndimo dhe do t'jem gjithmon mirë njohëse. Ndimoj unë, po ndimoj e qik ti të zbres. Kape që ka qikallë në aty? Po, direkt. Hidhu. Rofshë. Hajde mua. Hajde ta provojnë se ma se është rinjallur bisha. Vedem se
Të bëjmë qik nxemi e fillim. Po. Gjishu. Pa. Po e kësi maruar formën p***të dori qitanë. Falem deri të Buda që më shptove palamanin më shptove. Hajt, pim! Vajza e morët vesh! Selua, ka dalë në televizor në lajme. Qa ka vrar veten? Po jo më qa ka vrar veten. Selua është bërë shenjtor, shëron gratë e fshatit i lë me barë. Me qa i lë me barë a i me gisht? Po ku në qa vëndi është? Është në Karaburun. E nxori televizori, po e di sa e kishte radhën moj motër. Dy herë sa radha e OSHE-s dhe e prisni femra nga e gjithë bota. Hajde kulure! Tetra pijosi patatina, hajde! Kulure! Tota, hajde bira të ftota këtu! Bira të ftota, teta! Do të bira, na, jana ku të ftota. Hajde patatina, molto që pikao! Patatina! Mojte, bëbuk të poti! Ua, një komëshien time e bëri me trinjake! Monda, po të qne? Po baj radhen për një shoqe, ta një vjen. I ka të ikë shushke isha unë! O, bajja se s'ka me se tajnë! Mo! Shpërndau një cik tani, e mbyllën për sot. Po qërë! Po tani ju lutem, edhe shëjntorët kaq të katë kanë. Po ku të nga bekosh, mori? Ju bekoj nesërë do këdhjet. Ike, me s'keke qëti. Nuk u them do të jo, se më këputet shpirti. Buda, më jep energji. Selo! Selo tije! O të bëfësha nashtës, ku je moj zemraj me ku je, o ti që. Selo! Ku je moj? Ja ku ja. O të ka marmali, ku moj zemraj me, e formatova. Selo, të më bekosh qik mua. Po qysh më të bekoj t'ju mëno, ju ka bekuar gatë e botës. Hajde, hajde me lasë. Ka më shua qa stile? Qa stile? Stile shëjtore zemraj me, po hajde të bëfësha. Hajde, ku putë.